Ora je gati ti, do të na servirësh ti gjogjet. Ah, tori mos ke armë durët bosh. O isha vetëm tu i menu. Trana fila sa kanë qelë, bylë byla të jonë tu i kënu, edhe hana sa pote, bylë byla të jonë tu i kënu, edhe hana sa pote.